Demokrati Ervin Saliani kundërshton rezolutën antikorrupsion të mazhërancës, duke deklaruar se është një dokument propagandistik. I ftuar në Klan News ai tha se mazhëranca po synon me anë të këtij mekanizmi të kontrollojë drejtësinë. Kjo është një dokument propagandistik për efekt elektoral i propozuar nga Edi Rama në vitin e 11 të qeverisjes. Vetëm mesazh që përçohet nga kjo rezolutë është që një pjesë që nuk e kontrollon Rama të sistemit drejtësisë, ti bëj presion duke qenë edhe në aty palë. Unë jam kundër kësaj gjëje dhe Partia Demokratike në mas, grupi parlamentar sot, ishte kundër. Saljani thotë se me kryeministrin Rama nuk duhet bërë asnjë marrëveshje dhe se aksioni opozitës duhet të vijojë. Unë i qëndroj të njëjtës linjë logjike që me Edi Ramën nuk ka marrë veshje. Sa i përket debatit për votën e migrantëve në zgjedhjet e 2025-s, Saljani tha se ata nuk do të mund të votojnë për shkak të bllokimit që po e bën mazhëranca. Fakti që Edi Rama po nxjerr një rezolut tjetër dhe po e zhvendos fokusin nga zgjedhjet dhe nga reforma zgjedhore, duket që nuk e do. Ervin Saljani pranoi se kandidat për kryeministër në zgjedhjet e 2025-s është kreu i opozitës Sali Berisha.